Francës, a është shqetësim për autoritetet e vendit tuaj? L'immigration des Albanais vers la France, est-ce que ça constitue ou ça fait un problème pour votre pays? Moi, j'aimerais vous poser la question, pourquoi est-ce que vous ne me demandez pas pourquoi je suis là? C'est pas tous les matins que vous avez, tous les après-midi que vous avez l'ambassadrice de France ici à Korça. Je répondrai à la question, mais plus tard. Në fakt do doja t'ju pyesja pse nuk interesonin së pari pse kam ardhur këtu, sepse nuk është se vi çdo ditë. Natyrisht që pyetjes tuaj do i përgjigjem, por më pastaj. Alors, vous allez peut-être trouver que c'est un peu égoïste, mais je pense que c'est intéressant pour tout le monde, pour les téléspectateurs, de savoir pourquoi l'ambassadrice de France est là. Ndoshta mund të më quani pak egoiste, por besoj që është normale që dëgjuesit tuaj ta dinë pse jemi këtu dhe çfarë bëjmë këtu. Atëherë pse jeni këtu, zonja ambasador? Alors, voilà, pourquoi vous êtes là, madame? alors je suis ici pour plusieurs raisons. La première raison, c'est que vous êtes une grande région agricole à Korça et que la France a investi il y a longtemps déjà et elle continue de le faire, notamment dans le centre de transfert de technologie agricole qui est pas très loin d'ici. Unë kam ardhur këtu sepse rajoni Korçës është një nga rajonet më të mëdha bujqësore të vendit dhe Franca ka investuar shumë në këtë sektor prej shumë vitesh, për një kohë shumë të gjatë dhe pikërisht në përqendrën e transferimit të teknologjive e cila ndodhet shumë afër qytetit. D'une part, il y a cet aspect-là. D'autre part, il y a l'aspect que dans cette région, mais il y a d'autres régions aussi d'Albanie où c'est le cas, nous avons beaucoup assisté et aidé l'association Haddad Maloré et l'association française FERT pour que des transferts de compétences puissent se faire entre arboriculteurs. Arsyeja e dytë është sepse si në Korçë, por në rajonet e tjera të Shqipërisë, ne kemi punuar shumë, kemi bashkëpunuar shumë me FERT, me organizatën franceze FERT dhe Haddad Maloré, për të bërë të mundur shkëmbim dhe transferim eksperiencë në vendin tuaj. Voilà, donc ça c'est quelque chose qui est important parce qu'un ambassadeur ou une ambassadrice, il a aussi pour mission d'aller voir ce que les projets concrets dans lesquels il y a eu des financements des contribuables français, voir ce que ces projets ont pu donner. Është shumë e rëndësishme dhe një detyrë për çdo ambasador që të vijë të shohë me sy të vet në terren se si po ecën apo çfarë kanë dhënë në realitet gjitha financimet apo programmet të financuara nga shteti i saj. Voilà, alors ça c'est la première raison pour laquelle je suis ici, d'autant plus que nous avons maintenant un conseiller agricole à l'ambassade de France et ça c'est extrêmement important, ça veut dire qu'on a quelqu'un de très compétent qui pose les bonnes questions avec les interlocuteurs qu'il a en face, soit le centre de technologie, soit les agriculteurs. Gjithashtu edhe për faktin se tani në ambasadë kemi edhe një këshilltar për çështjet bujqësore, gjë që është shumë e rëndësishme sepse ai është specialist, arrin të kuptojë, të bëjë pyetje të duara dhe të komunikojë si me blegtorët ashtu edhe me bujqët. Voilà. Pyetja ime? Tek pyetja që bërën në fillim të... Alors si vous pouviez la répéter, ça serait intéressant. A mund ta përsërisni? Atëherë, shtetasit shqiptarë që kërkojnë azil politik në Francë, a janë shqetësim për autoritetet e vendit tuaj? Pour les ressortissants albanais qui demandent l'asile politique en France, est-ce que ça constitue une préoccupation, un problème pour votre pays? Alors, il faut savoir une chose, c'est que l'octroi de l'asile, il n'est pas fait par le gouvernement français, il est fait par une autorité indépendante. Duhet të dini diçka që dhënia të drejtës së azilit nuk bëhet nga autoritetet franceze, por bëhet nga një autoritet I pavarur. Donc cette autorité est indépendante, je n'ai pas à me prononcer, moi comme représentante du gouvernement, sur ce que fait cet office, qui est l'Office français de protection des réfugiés et des apatrides. Prandaj unë si përfaqësues e shtetit francez nuk mund të përgjigjem në vend një organizate të pavarur që është zyra e mbështetjes të refugjatëve dhe të qytetarëve pa komsi. Zonja ambasadore. Shqetësues se është fenomeni I emigrimit nga Kanali I Lavashit dhe a do të ketë një marrëveshje me Britaninë? Combien c'est préoccupant pour vous le phénomène des départs
des personnes qui traversent la Manche et est-ce que vous entendez passer un accord ou quelque chose avec le Royaume-Uni? Alors, je vais vous rappeler une chose, c'est qu'en face de la Grande-Bretagne, sur le continent, il y a 4 pays qui ont une frontière maritime avec la Grande-Bretagne. La France, bien sûr, mais aussi la Belgique, les Pays-Bas et l'Allemagne, en fait. Duhet të theksoj diçka së pari sepse përballë Britanisë, përballë Mbretërisë Bashkuar nuk është vetëm Franca si kufi, ajo ndan kufi ndërtar edhe me 3 vendet e tjera, përveç Francës, që është Belgjika, Holanda dhe Gjermania. Donc l'ensemble de la question elle doit être examinée non seulement par la Grande-Bretagne, mais aussi l'ensemble de l'Union européenne, puisque un certain nombre des questions qui sont traitées doivent être traitées au niveau européen et pas au niveau uniquement bilatéral. Prandaj çështjet duhen të trajtuar jo vetëm nga Britania e Madhe, por edhe nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, pra është një çështje që nuk mund të zgjidhet apo të diskutohet vetëm në gjirin e një shteti siç është Anglia. Et là-dessus, j'aimerais rappeler quand même quelque chose de très important, c'est que la France est un État membre de l'Union européenne et qu'il y a donc un certain nombre de compétences qui ne sont pas traitées exclusivement de manière bilatérale avec un État tiers. Nous ne fonctionnons plus comme cela. Voilà, c'est le choix que nous avons fait. Duhet të theksoj një gjë tjetër që Franca është antare e Bashkimit Evropian dhe si e tillë dhe me situatën e re të Bashkimit Evropian ajo nuk mund të trajtojë çështje të ndryshme në marrëdhënie dypalçe. Ato trajtohen në gjirin e gjithë shteteve të Bashkimit Evropian. Kjo është situata dhe kjo është zgjedhja që ne kemi bërë. Zonja ambasadore, ju jeni shprehur qartë kundër amnistisë fiskale, një amnisti fiskale që duket se qeveria shqiptare nuk po heq dorë. Cilat janë pasojat në rast se qeveria nuk do të heq dorë? Vous vous êtes exprimé clairement contre l'amnistie fiscale, une amnistie de laquelle le gouvernement albanais n'a pas l'intention de renoncer. Quelles seront les conséquences pour le gouvernement ou l'Albanie en cas d'adoption de cette amnistie fiscale? Alors, vous avez tout à fait raison de rappeler que je me suis prononcée contre l'amnistie fiscale, mais je voudrais vous rappeler quelque chose. J'espère que vous avez tous lu le rapport de l'Union européenne, le rapport de la Commission européenne sur l'Albanie. Faleminderit që më bët sqaruar faktin se unë nuk jam shprehur kundër amnistisë fiskale, por gjithashtu besoj dhe shpresoj që ta keni lexuar të gjithë raportin e progresit për sa i përket të Shqipërisë. Vous l'avez lu? E keni lexuar? Ledzuar? Patjetër. Bon, alors combien de fois parle-t-on de l'amnistie fiscale dans le rapport? Sa herë përmendet fjala amnisti fiskale në këtë raport? Edhe një herë po ja u ricitoj. Cilat janë pasojat në qoftë se qeveria shqiptare nuk do të heq dorë nga amnistia fiskale? Je me permets d'insister, quelles seront les conséquences pour l'Albanie en cas d'adoption de l'amnistie fiscale? Alors, je vais reprendre, d'ores et déjà dans le rapport, il y a marqué à 4 reprises qu'on considère que ça crée une grande difficulté. Après, quelles sont les conséquences? Moi, je suis pas la personne compétente qu'il faut interroger à ce sujet. Voilà. Pardon. Në raport thuhet 4 herë që në rast të miratimit të amnistisë fiskale, kjo gjë nuk do të ishte as pak e favorshme, por unë për sa i përket pasojave që kërkoni të dini ju, unë nuk jam personi i dur që mund t'ju përgjigje. Mais je voudrais vraiment faire une comparaison pour tous vos téléspectateurs et tous les auditeurs. Doja të bëja një krahasim për ju dhe për gjithë dëgjuesit tuaj. Vous savez, quand vous arrivez pour un concert, tous les musiciens sont là à essayer de travailler pour avoir vraiment la même note tous ensemble au départ, le La. Kur shkoni të ndiqni një koncert, do ta vëni një re se të gjithë muzikantët e orkestrës së pari akordohen të gjithë që të kenë të njëjtin La. Là, maintenant, l'Albanie, elle est dans la reprise de l'acquis communautaire et donc elle doit viser le La. Tani Shqipëria është duke përshtatur acquis communautaire, prandaj ajo duhet synojë të intonohet me këtë notë La. Voilà, et là, c'est comme si le La devenait un Si.
Et ouh là là, c'est très mauvais pour les oreilles de tous ceux qui écoutent. Edhe në vend që të luajë një la, mund të luajë një si. Por kjo është shumë e keqe për veshët e atyre që po dëgjojnë. A keni një koment për protestën e opozitës me datën 12 nëntor? Avez-vous un commentaire sur la protestation que prépare l'opposition le 12 novembre? Je n'ai jamais de commentaire à faire sur les éléments de politique intérieure. L'Albanie est un pays libre, les gens ont le droit de manifester. Nuk kam asnjë koment për çështjet e politikës së brendshme. Shqipëria është një vend I lirë dhe njerëzit kanë gjithmonë të drejtën të manifestojnë. Faleminderit. Çfarë? Shumë faleminderit.